4.000 mjek dhe punonjës shëndetësor janë paraqitur për të marrë vaksinën anti-Covid, ndërsa procesi shumë pritur filloi sot në spitalin modular pranë klinikës së sëmundjeve infektive në Shkup. Mjekja më e moshuar e kësaj klinike ishte e para që u vaksinua me dozën e prodhuesit Pfizer. 4.680 vaksinat këtij prodhuesi u sollën të dielën me një paketë nga vetë presidenti serb Aleksandar Vučić. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipče tha sot se edhe 4.000 vaksinat të tjera Pfizer pritet të arrijnë javën e ardhshme nga Serbia. Ministri i cili vetë është mjek kirurg tha se do të vaksinohej pasi të kenë arritur vaksinat të tjera dhe se tash është rradha e mjekëve dhe infermierëve që përballen në vijën e parë të frontit me pacientët e prekur nga koronavirusi. Zoti Filipče thot se vaksinat janë shumë të sigurta pa marrë parasysh se nga cili prodhues vijnë dhe se vaksinimi është mënyra e vetme për të luftuar pandeminë. Autoritetet shëndetësore kanë bërë orarin e vaksinimit, kanë krijuar kushte përkatësisht frigoriferët e nevojshëm për ruajtjen e vaksinave Pfizer, të cilat mbahen në minus 70 gradë Celsius, por mund të qëndrojnë deri në 5 ditë në temperaturë prej 2 deri në 8 gradë. Në çdo 15 minuta do të bëhet vaksinimi i mjekëve dhe infermierëve. Për ditën e sotme planet janë që të vaksinohen 260 punonjës shëndetësor, përfshirë të gjithë personelin e klinikës së sëmundjeve infektive. Gjatë fundjavës vaksinimi pritet të fillojë nëpër spitalet në të gjithë vendin si dhe në spitalet private. Maqedonia e Veriut prej 200.000 vaksina kineze Sinopharm të arrinë në fund të muajit. Për zërin e Amerikës nga Shkupi Isak Ramadani.